të ka ndodhur në një herë që të kesh probleme, le të themi, në jetën tënde private me partnerin për shkak të profesionit? Po, është një luftë që ti e ke gjatë gjithë kohës me veten, sepse do që ti jesh një nën shumë e mirë, por do edhe që ti jepesh profesionin që ke. Dhe kjo luftë, nuk e di, kjo është rruga që unë kam zgjedhur, nuk e kam gjetur përgjigjen, por di që është diçka që jam gjithkohë duke e menduar dhe se si mund t'i akomodoj të dyja botët bashkë.